Полицијата во Лексингтон на Косовка реализувар со бастисија на зјурата организата се ветеранве те луфта са уштрис чиримтарет то Косовас. Филимишто што арестувар кретарио Велео ЧКС Хюсни Гуцати, дрса диса орма ван еден нон кретари икса организате Насим Харадинај. Гуцати арестува на зјурна тино Приштин га пјестар те мисионите Европијан бар сундими на ренди де лиќите у Лекс. Дрко диса ќе тутар друмбулувар параселис о Велео ЧКС јам прелешур ме пјестарет те полицијите у Лексит. Енде нук дин арсујот прапа арестимит Гуцати да Харадинајт, дрса авокати икса организ Организатет Том Гаши и та Радиос Европа и Лирсе нук ка гјаса ќе расти ка да бъй ме криме луфте, сепсе аи кур нук ешт марне пјутје ма херет, дhe ne баз të vendimit ќе мунт кет гјаса ќе аи ешт арестуар пара тë ќе гјуката е консидерон си пенгим тë дрејсис. Ме njer пас арестимит тë кререве тë овелу УЧКС, авокати Гаши паралимрој се Гуцати до трансферот në Hag, dhe disa ор ма вон, ме туш кризиун га кjo организат конфирмој се Гаши ешт дргуар në Hag. Ne themi se rasti që nuk është dashur të ndodhë farë është arestimi i kryetarit të OVLU ÇKS Hysni Gucati dhe i Nasim Haradinajt. Ne nga ajo që kemi parë, zotri Gucati është arestuar në lidhshmëri me dokumentet që janë sjell nga personat të paftuar në OVLU të UÇKS. Bastisja në zyrat e OVLU ÇKS ka zgjatur 8 orë, njoftoi sekretari i kësaj organizate Faton Klinaku në një paraqitje para medjave, i cili aksionin me urdhër të gjykatës speciale e quajti të paligjshëm. Sot ka ndodhur një bastisje jashtëligjshme pasi gjykata speciale nuk ka mandat prej datës 2 gusht. Pjestarët e specialës kanë ardhur si në kohën e ish Jugoslavisë. Kjo vjen një ditë pas arrestimit nga zyra prokurorit specializuar më 24 shtator 2020 të Salim Mustafës, njërit prej themeluesve të ushtrisë shlirimtare të Kosovës në zonën e Lapit. Euleksi ka dhënë përkraj operacionale dhe logjistike zyrës së prokurorit specializuar edhe në këtë arrestim. Shoqata e veteranëve të luftës së ushtrisë shlirimtare të Kosovës 3 herë në javën e fundit ka njoftuar se një person anonim ka dorëzuar tek ajo mira dosje që përmbajnë emra dhe adresat e dëshmitarve. Këto dokumente si pasaj janë nga Haga. Pas çdo dorëzimi, udhëheqësit të shoqatës kanë mbajtur konferencë për media, ku gazetarëve është lejuar të marrin ato dokumente. Pas çdo konference, dokumentet janë konfiskuar nga hetuesit në Hagë.